Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Urgjente, nëse keni bler kosin e kësaj kompanije, mos hani, vjen njoftimi i rëndësishëm. Prej ditës është raportuar për hedhjen në treg të kosit me ndotje bakteriale, enterobakter, por edhe për mbajtjen sekret të kompanisë dhe sasisë së shitur. Është pikërisht AKU që fsheu të dhëna duke rrezikuar konsumatorët, të cilët i kanë besuar garantimit të cilësisë të produkteve që vënë në tavolinën e bukës së familjes, por kompania që hodhi në tre këto produkte zbuloi veten. Është pikërisht kompania Girofarm. Pas publikimit të skandalit së kos pa fekale, u shit në supermarketet e vendit, AKU dhe kompania po tentojnë ta kalojnë në heshtje, por së fundi në disa markete në Tiranë dhe në rrethe është faqur ky njoftim. Duke ju falenderuar për mirë kuptimin tuaj, në emër të Girofarm SHA, nëse keni bler kos lope 190 gram 2.2%, datë skadence 15.2.2022, kos lope 190 gram 3.8% me datë skadence 14.2.2022 dhe kos dele 300 gram me datë skadence 16.2.2022, do t'ju luteshim të mos i konsumonit dhe ktheni në markete për zëvendësimin e tyre. E njëjta shkresë është konstatuar si në disa rrethe edhe në Tiranë. Kompania Girofarm mësohet se pa njoftime të tjera ka tërhequr nga tregu kosin me baktere të rrezikshme për shëndetin e konsumatorëve. Përfaqësues të marketeve e dyqaneve në disa qytete të vendit konfirmuan heqjen e prodhimit të Girofarm. Por në njoftimin e cunguar për skandalin me sigurinë ushqimore, nuk jepet asnjë dhënë për sasinë e kosit të kontaminuar, sasisë të hedhur në treg dhe sa është shitur. Institucioni shtetëror që garanton cilësinë e produkteve i detyruar nga zbulimi së vërtetës konfirmoi vetëm vërtetësinë e raportimit, por e fsheu kompaninë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.